si është mundur që 2 vjet 2 muaj mbas Banskës të mos kemi një raport të detajuar të asaj që ka ndodhi nga ana e Ekforit, nga ana e Ulexit. Po nuk e përjashtojnë njëra tjetrën. Thonë, s'do mend që ekziston përkushtim me vizitën e Zotit Stoltenberg dhe s'do mend se krijon habi se si është mundur që 2 vjet 2 muaj mbas Banskës të mos kemi një raport të detajuar të asaj që ka ndodhi nga ana e Ekforit, nga ana e Ulexit. Do të ndihmonte gjithsesi për të sqaruar shumë gjëra. Dhe nuk ka veprim, unë këto si ta kuptoj pastaj, pa mundësi, pa aftësi. Po nuk e dim ajo, nuk... Se nëse ka përkushtim politik, siç po e dëshmon vizita zoti Stoltenberg, atëherë do duhet së paku natëja. Po, zdo me... Dhe dyta është pastaj, a kemi ne si institucione raport kredibil për të gjithë, dhe nëse jo pse. Raporti që kemi dërzu në fillim, pra me një herë pasë asaj, është vlerësu nga BE-ja si raport më shumë politik se sa hetimor, pra që është dërzu nga Ministria Punëve të Jashtme. Dakord, në basë edhe Ministria Punëve të Jashtme raporte politike bënë. A ka ndërzu institucionet e Kosovës, apo po presim vetëm nga... Nuk e di. Unë gjithësësi, në këtë rast, forma ma ideale e trajtimit do të ishte po që se Kfori e Ulexi bashkëpunim me autoritetet e Kosovës, të komunikonte me autoritetet e Serbis, të kërkonte raport nga autoritetet e Serbis për këtë qështet, të keme një loj, dhe më thonë, jo sinkronizimin, po shkrirje të informatave të ndryshme që të mërim dheri të një përfundim të duhur. Kjo naturisht do të obligonte edhe Republikën e Serbis të marë pjesën e vetë përgjësis qoftë ndaj publikut, në mos ndaj Kosovës. Dhe një kërkesë të tillë do në zemër edhe sot e kësaj dite ndaj Serbisë mbetet. Në veçanërisht nga bashkimi duhet, po, pa tjetër duhet. Që tjetë bashkëpunuse në procesin e hetimit dhe ekstradimit të personë. Por, ose dënimin Serbisë i kja. Për deri sa ndaj mbetet vetëm kërkesë e faktorit ndërkumtarë ose i bashkësisë e Evropiane në raport me Serbinë, në anën tjetër Kosova vazhdo në të mbetet e sankcionuar. Po, për ashtu e tjera. Për ashtu e tjera, dhe më thonë dhe këto... Kjo kështë me qenë në një botë normali, kjo kështë me qenë ashtu e shumë më e modhe. Dakor, me sankcionu Serbinë. Të përdu me tentu me shëndrum pyetje për zotin Soroj. Kemi një problem, Visar, që është një qëndrim shumë i qartë i bashkësi ndërkombëtare në këtë rast, mos me dashtë me e futë Serbinë në telashe për këtë qështje. Sepse është bërë nga të dy mujë bënë tash, që jemi larkë prej ati sulmi, edhe nuk ka kërfar konsekvenca për Serbinë, në aspektin politik pak po, po relativisht pak. Këtu është po edhe në bashkëpisedime që kam pasun me, po thënë, miqë ndërkombëtar, një dezinteresim kohën e fundit fare për këtë tim, edhe një farë dëshire me hardu, me kalu, edhe me shku në, me dojnë pika tjera, nëse ke përfundu këtë tem, dhe është da vetëm diçka me shtu, nëse ju vazhdojmë. Vetëm të edhe unë pëndërlidhëm të mos interesimi. Mos të harojmë që jetojmë në një kontekst global shumë ma të ndërlikumë se sa do njëherë. Pra, jashtë zakonishtë fështirë me pas vëmendje në bashkësisë ndërkombëtare, momentin kur ke Ukrajinë dhe Gaza në të njëjtën kohë. Ja, është shumë fështirë me pas vëmendje dhe kujdo. Po, më falë, nuk është vetëm kjo. Nuk është vetëm kjo, këtu ekziston pak një animozitet edhe ndaj kësaj qeverie, përshkak të mënyrës e si kanë rrje në gjarjet prej pikpamis së përendimit. Si në mësë veri, edhe pak një dëshirë për një akmarit vogle, ka këtu shumë komponenta pse ndodhë, fatkesish, po ndodhë. Nëse më lehën vetëm pak, Ermali vetën, në fillim e përmenda unë atë qështje në statusit. Statutit të Kosovës në si pavarësi ose ju, shtetë pavarë ose ju, në më nuk është në dokumentin e Ohrit, por të Bruxellit, të shkurtit, në preambull, thuhet, ndër tjera, duke u nisur nga faktet historike dhe pa paragjykuar pikpamit e ndryshme të palve për qështje themelore duke përfshirë qështje në statusit. Kjo është në preambull të dokumentit bazik të marveshës të Bruxellit, e cila mandej shkon dokumenti implementus në orë, pas taj del, më falë, këj dokumenti i statutit të asociacione,